Fatkeqësisht, Universitetin e Prishtinës mungon lidhja me disë universitetit dhe universitetet jashtme që me nasiguru neve bursa ose lidhje për medal me studiu jashtë. Në universitetet private kjo është pak më theksume. Ndërsa ka shumë vend për përmirësim tek universiteti publik dhe nëse një student i sodit nga Universiteti i Prishtinës dëshiron që me dalë dhe me vazhdu studimet jashtë, atëherë me shumë gjasë ajtu të me gjithë vetë iniciat. Vetë rrugën. Gjithë, po, komplet. Dhe e rejsat shkon, më ndej, një ti student prese me u këthin Kosovë prap me kontribut që është shumë e mirë, po nëse nuk e ka shtytjen fillestare edhe përkrohen për medal jashtë mi a kriju këtë mundësi shkollimit, pastaj edhe joshja për me jetu jashtë është normalisht më e madhe. Tregom sa ofron universiteti kushte pajisje për praktik në një punë të tillë, në një studim të tillë se normalisht nevojiten shumë pajisje. Kompjuterin. Po, faktikisht na e kemi laboratorin të ki cili bujna ushtrimet ndryshme, por ka ana e kompjuterve, ka kompjutera për të cilit janë një funksional. Të me thonë na duhet me laptopa personal, individual, me shku në për ligjërata. E pse nuk punojnë ata kompjutera, i kanë drejtë dikush? A kanë tentu me i regulua, janë pa riparusha? Po kujtohet njëherë një bisedë me një profesor, e pata pyt pse nuk i mbojnë aprovimet në kompjutera, por i na i mbojnë aprovimet në fleta. E program, halo. Po, halo. Ai ka thonë që kompjutera kena mjaftushëm, por nuk kena staf për mirë mbojt. Aha. Gjithmonë kemi një vegz në diko që po. Është një farë problemi. Dhe më thonë, për shkak mirë mbojtjes, dështojnë kompjuterat edhe si rjedhoj, studentët duhet me gjithë vetë pajisjet. Po. Edhe normalisht duhet kompjuterat mirë për me po. Mujtë me i plëcu pjesën praktike të teorive. Elion, unë falenderoj shumë që ke qenë në pjesën e kësa interviste në Alo Mirëmëngjesi. Nëse kendo një porosi si student për gjithë studentët që për na dëgjojnë tash, për profesorët që na dëgjojnë, edhe për prindërit që i kam fëmijët në studime. Dhe, po ta qef mi thonë këtë studenta pavarësisht gjithë fështirësive që i kaloni, prapë se prapë ja vlenë mi kry studimet, sepse na pret një ardhe me ndritur, na e në ardhe me rinja e këti vendi, edhe na duhet me ndërtu këtë vend, me lonë pak ma mirë se që e kena marë.